Sa është sasia e gjitha materialeve që ju keni arritur të tërhiqni nga këto objekte? Sasia e materialeve në arkivistik mbotet me gjatësi lineare, pra bëhet fjalë për afërsisht ndërmjet 600 dhe 800 metra gjatësi lineare të dokumentacionit arkivuar, ose e shprehur në numër të dokumentacionit mund të thuhet lirisht që shkon aty në ofër 7 milion dokumente. Ky material dhe të thëtë është pjese fundeve arkivore të Arkivin Ndërkomunal të Mitrovicës, mjesia e Leposavicit, e cila ka qene paqasme deri tani për neve dhe prej këti momenti ne tashme e kemi të bashkun këtë pjesë të fundë. Pra, ju si institucion, si Arkiv Shtetëror e Republikës së Kosovës nuk keni pasur qasje deri më sot në këto dokumentacione? Jo, nuk kemi pas qasje në të dokumentacione, sepse ka pas refuzim edhe kundështim vazhdushëm nga strukturat ilegale atje që ta dorëzojnë këtë material. Pra në një formë, këtë material ka qenë mbajtur ilegalisht, dhe kjo ka ndodhë me sponsorizim të shtetit sërbë në pjesën veriore të vendit. Kjo në fakt është edhe shkelje e aktit antarësimit sërbis në këshillin ndërkombëtar të arkivave, ku edhe Serbia dhe Kosova janë antare me drejtat pluta, sepse ata kanë investu që një pjesë të fundeve arkivore të Arkivin Ndërkomunal të Mitrovicës kanë investu, janë angazhu që ta mbojnë në mënyrë të kundërshtim me aktet ndërkomtare të arkivistike dhe këshillin ndërkomtare të arkivave, për çka ne do t'i adresohemi zyrtarisht me shkrim këshillin ndërkomtare të arkivave për ta njëftu për këtë situatë.